të qenë çdo gjë perfekt thyet dhe telefoni kokës këtu në orën. Gerushin apo Minerva. Sot kemi një super personazh. Unë e kam njohur sezonin e kaluar, edhe kisha të bëja me një aktor profesionist, shumë të talentuar, i përshtatet të gjitha roleve, por mbi të gjitha kisha të bëja me një njerëz shumë të thjeshtë dhe shumë pozitiv. Unë e kam shumë xhan, ai ka një grua shumë të bukur, po familja nuk preket. Florian Binaj. Florian, mirëmëngjes, mirë se erdhe. Të dua dhe fort pse ke marr gruan më të bukur në Tiranë, se kështu duhet të jenë burrat. Mirë se erdhe. Mirëmëngjes. Si je? Ky parfumi që ka një dashuri, që ka shumë mirë. E kam bëu tam. O Flor, ne të kemi pasur në sezonin e kaluar, i thon një vit, e megjithatë jo të gjithë dinë ato se si ti nisë. Unë e para, për shembull, të pyeta si ka mundësi për arkitekturë, ke mbaruar edhe liceun për pikturë dhe bën një gjë krejt ndryshe. Si ndodhi kjo që kalove në aktrim? Jo, kjo ka qen paralelisht me talentin për pikturë, domethënë. Edhe që në Kopësht un pikturoja që më pëlqente dollape, shoqe, gjërat e kopshtit. Edukatoren e ke bërë? Edukatoren pa tjetër. Se unë njerë që e bëra me plastelin më rafi. Jo, jo. Të kam bërë ty, i thash, po më duke se si pëlqeu, se i kisha bërë shumë tuar. Po, plastelin është qike vështirë, me i bëgjona gjonat bukur. Unë e bëra si qishte. Edhe ka ecur paralelisht ky talenti i pikturës me imitimi, që unë imitoja shokët, shoqet, isha i karagjozi i klasës gjithmonë. Sa do që këta të shpise, ose mësusi të thonë që mos është turp të jesh karagjoz, është gjë, mos më bo karagjoz njëtë, njëtë do të jesh serios. Po ja që ky karagjoz liku shpërbleu një ditë. Kush të spekati, Flori? Kush të spekati që fillove në të rrëllin? Ne ishim një grup në klasë, cilët imitoni, unë imitoja gjithë profesorët e tjerë me radhë, dhe kisha pak muaj që kisha fillu të imitu e Diramër në atë kohë, 2003-2004. Dhe shkuam një ditë këtë Top Show, si të ftuar kështu si student, dhe ishte, çuditërisht, ishte stafi Portokallisë, sa kishe filluar, kishe 2-3 javë që kishe filluar emisioni Portokallisë. Edhe më thonë këta shokët ikë, thuj provoje. I thash, nuk jam për atë punë, vllaj, se këta janë me shkollë të artë për aktrim, nuk... Jo, provoje, ande e këti, i shoku im Edi, futi të shtyme, bim tokun. Dhe atë fillova aktrimi. Edhe më qef agron lakën, të që ke, e mirë më thotë mu, ka mundësi të klasin një minutë. E thëmë shkëshu, ditë bëjtë sa imitime, hajde, tha provoje. Shkova e provova, fillova imitimin, u mekën të qeshtë, ashtë që kam ngrëp fare. Që kam cop. U më thamë bëhe dhe jerë që kam shumë ngrëp. Ti jeti ti ke dhënë e kafe, apo si ke dhënë e kafe? Si? Ti jeti ti ke dhënë e kafe që shtyu, si kishtë e me këqurit? Edi, jashtë përbleva i më vonë. Normal se mos kishtë e shtyu a i? Jashtë përbleva, pa tjeti që jashtë përbleva. U shtyva ta u rëdzova. Shumë fillon gjona. E pas ke për si me mua me besin, unë nuk punoj dhe kjo që do shte pahaj të mi provoje. Unë nuk punoj, a monument të rojmë nga shteti. Këtë si puta laqa, këpëta lejse. E me këshu filloj kjo gjësim pra pandashis. Ka filluar me imitimin për Edi Ramën. Po, në 2004, në atë ko... Që ka pas shumë sukses, faktikisht. Ka pas sepse në atë ko... Kryeministri Soçëm ishte në kulmin e fantazisë tim, me veshjet të ditshme. Dhe dishe ti me spatë, se maj me rëzë. Me sopatë, bërtiste, uzite me gazetarë, dilte me megafon. Historikisht është zënë me gazetarët, a ideal. Bënë të ca ka gjëzliqe shumë të lezeqme dhe... Këto ishim plus për mua për ta imituar. Ishte material. Si e ndan kohën, Flor, që ti jesh edhe bab prezent, edhe bashkëshor njëkohësisht, po edhe ti jesh në punë, sigurisht që parat janë shumë të rëndësishme për të rritur një familje të shëndosh. Është shumë e vështirë për të i bërë gjërat, do më thënë, ti mbarosh gjitha në kohën e tyre, nuk bëhet dot, shumë që unë të tyrem të i racionalizoj shumë gjërat, kaq minuta do merr me këtë, kaq minuta me këtë, një orë me këtë, kaq me këtë, që në fund ndali koha për të marrë me kalamajt dhe eri sa të në vi orari gjumit. E marrë vesh. Për jemi në festat e nëntorit, janë nesër, më sakt. Ku do të gjenë festat e nëntorit, kryshlindjet? Në punë, pa tjetër. Je i ftuar edhe jashtë? Në televizion, apo jashtë? Për vit të ri do jemi jashtë shtetit, bashkë me kolegun tim të vogël, Miri. Edhe ndërkohë që gjatë festave të nëntorit dhe festave dhjetorit do jemi, ose për kryshlindjet, do jemi në event ndryshme këtu, në Shqipëri. Në Shqipëri. Po prap i ftuar jashtë Portokallisë? Po, jashtë Portokallisë. Merresh me diçka tjetër përveç Portokallisë? Merrem me pikturë. Në kohën e lirë, që e pikturoj prapë brenda Portokallisë në orarin e punës, sepse nuk më del koha në shtëpi, po i hapa bërja në shtëpi, do vi edhe goca dhe çunit do filloj. Edhe i mbaj gjumin vetë. Ka ndonjëri nga fëmijët talentin tënd për pikturë?
Për pikturën dhe jo, do shta shëherët për ta thëmë, po për t'imituar është goca që m'imiton mu të ashtë imiton policin. Sa vjeqë është vajza, sa vjeqë është djali? 4 vjeqë. Vajza, 2 vjeqë djali. Sa i trashi pas këtë qërë. A t'fash që sa t'pa do emocionohet? I shumë i trash. Është i madhë, zoga, aftojmë zogon, a i është shenja peshores, si qune thash drejt biri, drejt. Hajde zogu, hajde. Si si jetë, sa bukur jetë. Tharë se u emocionove kur pe Flori. Sjem, mirë. Se gjithmonë duhet ta ha unë, ati vla. Nuk më beson, unë i them për nejë mua vetë, është këshu. Dore një ditë e poshtë, jo t'i sjetë e kamera, unë isha aty, kështë e një problem të vogën. Me kam 5 minuta këtu dhe vetë mune ha. Shiko që farë djali simpatik është Flori. Qa bone si e, mirë, ka shpia të kalamaj mirë. Se vetë mune ha. Se pas ka qeshën si frenime, frena dore. Se kemi gjene je. Në dore, si ne hecim shumë, e kam një automatika, dhe në shmejtë si shumë. Se kanë ato frendën e dore, shë? Nëjse, Flori është peshorja, duhet t'i bësh një parashikim të shkurëtër. Atere. Mirë karo, si ku jesh në shiqik më duket mua. Unë kam rënë, jo, kam rënë. Jo, aje ka trupin perfekt, së është i gjatë, vlajsh, duhet t'i. Sa ku e ministri është ka? 92, aje ishtë 96. O, Flori, ti nuk është e nga Kuksi? Jo, unë nga Vlora. Oke. Nga e më origjin, me vërë. Nga Vlora, është qumë Vlore, vla. Dë gjë këtu të ashi. Ky, kur është qumë sot në mëgjes, është që pak shusime, kur është që kalla sytë, kjo kalla trupin, edhe është qusë që kësime për te, se dje kërën për të fjetur vënë. Si shë dëmërë, po, shë vërë. U si jam një shi për para shikim, si mu nuk kanë. Një harroje. Ku e me ndonë për të bërë një rrugë të ashi shumë shpejt? Jo, po, të pysë ty, normali. Falxore, të këshu pysin që ta poj pysën tjetër me. Po, do ja thush, o ti o shoqa jote. E me ndonë për ta bërë një rrugë, veti 2, veti 3, për e ke pak si me pikë pytje këtë rrugën. Kujdes se do habitesh nga diçka, një pikë që dice. Do habitesh nga diçka, se shof një pikë që dice shumë të madhe. A mos është në planet tuaja një bebë tjetër, shumë shpejt. Se ti më the mua, po ti s'ke për vetën frenadore, ky nuk di në djetro farë, o Dajan, për zotin, e di si është kjo, motra. Kjo është 2 metra shumë i gjatë, edhe ky në krevat një imagino qa mund të punoj, edhe ky frenadore nuk ka farë, o gru. Qa mund të punoj kërë? Për zotin. Ej, o Dajan, frena ky nuk ka, o kironcia ime. Di si mund të, ky s'di frena farë. Po kisha frena, do kisha 30.000, mos kisha frena. I ndjetro si mos nuk atëm, do të shumë shumë të ashtë. Ti se di se si puno kam jo ime, puno më... E di, o shoku, unë nga barë gazetari, psikologi, master. Gjinekologi. Edhe gjinekologi. Edhe gjinekologi. Edhe andrologi në kohë pjesme. Ti të ashtë, e di si është kjo jetë, kjo është një tip o jetë që preferon shumë dashurin dhe jo seksin. Për këtë dhejtje, si që do më ne të di. Po shumë gjithë. Hajde su, Dajan, rikë shumë. Këthe u këshu, nja këshu është këtë, kjo është tipi jonë. Flori, në tuaj, kur të duash të frenojmë direkt? A, të mdanë. Jo, mi në shumë, kjo është i vishka me zdhjamit, kjo në mjësë ka qënë. Se kuptoj se nuk e ke gjetë mirë. E kam gjetur, po? Gjetë ato ultimin dhe aty, pastaj humbë rrugën, pastaj. Okej, specialiteti jo t'i preferuar janë gjërat e ditit. Ky hanë e pi në moj gjërat njëra shumë, dhe me lekët s'ke qënë keqë i kerujt nga dy lekët. Zakonisht, qurat nga Vlora duan mishin. Nuk i ka të regu njeri ju. Një minutë se jam ke leket, mos më shkopi pa. Falë. Ka rrit një dy lekë kjo, Dajana, po kjo si ka të regu njeri ju për këto leket. Flori, është e vërtetë. Se me ndonë të mërë, mos me ndonë të ndryshosh makinë. Me ndonë të ndryshosh makinë. Po, di gjo mua, kush me ndonë të ndryshosh makinë nga njëzit e ju i tafër? Po, nuk e di, akoma. Dhe i gjo mua këtu të ashi, një plus kësaj. Kush ka pak dhimbje kyqe, dhimbje shpatullë, dhimbje mesi, shpia juaj. Duke të vetë që në gëmë kire pati i reumatologjisë. Po, unë kam studu dhe pak mjekësi. Edhe pak. Ti më njefë më ndëse. Po, ti mjekësi ke studuar, pastaj janë një ndarë të mjekësi. Mjekësi, gazetari, master. Unë kam studuar 300 për mjekësi dhe 200 për gazetari. Një master më paska. Do të ti ke lindur në shkollë, i bjezëm.
Gjithë po, po, po. Nuk e shikon inteligjencën? Ti je i zogu që vjen këdritarja e shkollës e gjithë leksionet. Unë jam i zogu që i zgjedh gjithë shumë bukur, që kërcen me mua, që fal shumë dashuri, që jam shumë mau ju, që për 5 minuta mbaroj programin, për 3 orë më ke në Kosovë, jam shumë i shpejt. Kot nuk më thon zogu. Pra, që fluturoj shumë shpejt. Erdha ke ty në sekonda. Më kupton? Kisha shumë punë. Kisha shumë punë, një agjend shumë të ngarkuar, stafi që ma dha. Dhe kur më thanë asistenta për mi... Flori kishte një pyetje, se si më bledh për ty, më bledh për Flori këtu. Flori kishte një pyetje dhe tha, dëgjota, zogu tu nësë ta ka qënë para zogu të thasë? Jo, kam qënë në parë. Pra është Ahmet zogu, zogu i parë? Pa, zogu dytë jam mund. është Lega zogu, zogu dytë. Mi e bje i treti unë. Po. Okay, unë jam i treti, pasaj ka dalë tuna. Zogu, zogu parë kam qënë unë, ta është ka ndalë shumë zogjë. Po punën time nuk e bën një pyta këta. U bofti e rrugë në omen të atë, bofti e rrugë në omen të atë. Bulevardi, zogu tretë. Kam fjetër par dje me këtë dhe kjo më mbulon të natën, se unë kisha shumë të kjo me batania. Mos për hapë panik, më qafë, se jam me fmi. U bofti rrugë me emrin tatë, bulevardi Zogu 3. Jo, më këto duhet vënd me vërte një rrugë me emrin tim, Hermes Nikaj, si thuti. Putja propo, e, me vërte, pëse se bërë një rrugë ta me emrin? Po pëse, për qarë? Dhe dite e mirë, jom venisja hëngë shazimrën, kretarit bashkis. Ta hëngë dhe i ty. Ja hëngë shazimrën, e vërte. A jesh lishi për të hëngër zemrën, tani. Mirë, e bërë. Fokusohemi pak. Florim, po, besi, po, po. Duke që kur të lash. Ure, si e një orë me nusë, se e kemi shumë vdesin për gosi me gratë një. E kam thënë edhe... Ku i ke thënë, po? Te mua i ke thënë ti? Mirë, kemi thënë gjitha të vëndet tjera. Pra. Jemi një orë në shkollë në lice. Unë vit 4, ta jo në vit parë. Edhe sa e pam njëri tjetër, në thamë... Unë thash kjo, a i tha ky. Qa shenjë një është nusja? Nusja është... Qa muaj ka ditë lindja? Sa Mars? Mars. Po Mars ka peshqit. Fillim apo fund? Peshqit, bravo. Si e gjeta njëshi, jam përzor. Shkon peshqit me peshore? Pepe, me pe fillon të dyja. Ajo është dhe gjeloze për këtë se në njerë kjo fik internetin shpirtin të regën. Se do puna. Ajë babë, dy kajla mëjë se lejë, no? Kjo jeta, pa mi mos po them në gjë, kjo fik internetin se përse do puna. Du t'hamë një rubrik Zogu Leaks. Jo, e ka rubrikën? E ka, i qaj malë, 5 mili kore. I qaj halët njërzëm, i qaj halët, si ta bëjë këtë, si ta bëjë atë, bëjë këtë, unë jam ishtë për qarjen e halëve. Vazhdo në të qëndrosh në portokalli, do vazhdo në të qëndrosh portokalli dhe nëse do të vinte një ofertë më e mirë? Gjo, nuk ka, e kam thënë dhe më përparë, nuk ka si gjëtë përjetëshme. I paske thonë gjitha qënë. I kam thonë se, nga kanë pytë. Nuk ka si gjëtë përjetëshme, të gjdo gjë një dit i vjen fondi, cikli. Ua, se ka thënë si puna ime, asë gjë nuk zjatë për gjithë më mbi. Bol, marroj ko ajo. O zog, priti sekund, se Flori ka 14 vjetë e fotografi. Ti shkun qik pupin atun pasaj? Shkundi, pasaj do ti shkundu. A di gjon, ka ju vitin e 15, o zog. 15 vite. Besoj se, edhe që ofse nuk do jetë portokallia, do jetë gjithë mund diqka tjetër, për cilën do ketë vënd për gjithë ata aktorë dhe aktore dhe skenaristë portokallis për të dhënë talent në tyre. Unë uroj që portokallia të zjasi, por duhet me qenë qik me këmë tokë, sepse mund vidhe i brez tjetër që mund tjetë me talentum se ne, më të shpejt se ne, që të bënë dy shfaqe një javë dhe jo një javë si që bëjmë ne, sa do që ne për momentit imi rekordmenet, se nuk ka bëhë asë një shfaqe, një premier gjdo javë, në ritëm ka shpejt sa portokallia. Êshtë e vërdet. Flor, nëse e përfundon me portokallin, do e shikoj e vete në një biznes të ndin... Apo vetëm të piktura mund të përshëndrohesh? Ke piktura është gjë që t'jep knajsi personale, po nuk është se... Nuk mendoj se njerëzit janë gatshëm ose ka i shumë treg për piktorët e një fjellët që të mbjetojnë duke shqitur vetëm piktura. Janë shumë të rallë ata dhe... Do më të në vazhdim si televizionin? Besoj se është televizionin, po. Gjithashtu unë jam duke u përpjeku, tashi besoj nga fillimi i vitit që vjen t'hap një biznes personal me nusën time. Do ju bëjmë të ditur... Suksese. Si është marrëdhënia jote me familjet? Qa babi ke zgjedhur të jesh? Babi shok, babi autoritar? Po kur duhet, 95% kohës babi shok. 5% babi autoritar pa tjetër, sepse po të mos ishim në aqë pëse... Ki planifikuar për ndonjë fëmijë tjetër? Jo, për momentin jo. E mendojnë që familja ideale është kjo? Jo, familja ideale është në kokë në gjithë se kujtë. Duke se e gjeti zogë. E gjeta, unë jam njëshë. Po mimë se...
Unë s'do vdes nesër, kështu që kemi do ta vëri. Kemi kohë, po që është çik me mundësit, po është çik me terezim edhe un kam qef shumë, kem shumë fëmijë. Kjo është dëshira ime. Pastaj në kohë të shohim. Çfarë do t'i thojë të gjithë atyre që të kanë ndjekur gjithmonë? Këtu. Aty. Do i thoja shumë faleminderit që keni qëndruar besnik dhe shpresoj që t'ju kem kënaqur aq shumë, ashtu siç dhe ju me buzëqeshjet tuaja ma ktheni mua kënaqësi mbrapsht. Flor, shumë faleminderit. Ishim me Flori Bina, është i papartë djalë, unë kam shumë respekt për ty, e them publikisht, je super djalë, shumë pozitiv, shumë i thjesht, gjithatë mirë atike. Mirë, zoga ti duhet largohesh. Jo, po shaka. I ke fotot e kafazit tash? Ja tash mbarova, unë do fluturoj, çfarë ti çka kafazit. Unë një orë, dy orë, po në jatë shumë, bëjit luksë, si që të. Stafi mi stjelin gati gjitha, ma kja të përfara, qa do ha, e disi më veshin, për zotin, një më vesh, tjetëri më gjëvesh. Të dashë e mishë kemi përritur në fund të këti emisioni, ishim me aktorin, por që ka mbaruar dhe për pikturë, arkitekturë, Florian Binaj. Është super djalë, të dashur miq, ne do të qemi sërish nesër në orën 8 të mëngjesit. Deri atëherë, trut në vend, tung.